Përshëndetje. Përshëndetje. Ne jemi prej surpriza familjare. Faleminderit. Kjo surprizë është për juve, ka një shkruar një libër. Faleminderit shumë. E dashur nën dhe gjyshe, urimin më e shtrenjtë nga jonë. Të urojmë nga thellësia e zemrës edhe shumë vite tjera të mbushura me plot dashuri, lumturi dhe gëzime. Vite do të kalojnë e dashur. Rrudhat në fytyrën tënde të bukur do të dyfishohen. Flokët do të zbardhën çdo ditë më shumë. Por te do të mbetesh përjetësisht personi më i bukur dhe veçantë në jetën tënde. Nuk do të mjafton të një jetë për të falendëruar për gjithçka që ke bërë për ne dhe vazhdon akoma të bësh. Për dashurinë që na dhuron, për buzëqeshjet që na fal dhe fjalët e ëmbla që ti folur. Por jemi falendërues ndaj Zotit që na zbukuroi jetën tonë me dhuratën më të mirë në ty. Por jemi të qindë ja bekuara në ndë gjyshe. Surpriza është nga vajzat e tua, duam shumë. Faleminderit shumë. Kush mos të vetë sa vjetë ti ke, për mu je gjithmonë e re. Të më mirë ti di Qdo më nxes zanin tani Naj herën do kësh qës je mirë Sa herë dves qysh je mojnon Ni herë keq s'dite me më thon O sa herë dves qysh je mojnon Ni herë keq s'dite me më thon Halal.